Jam me kancer në zonë e trashë dhe me edhe në mushkëri edhe në mëlçi amanet. Cili është apeli që ju? Apeli është o popull, o popull, vini në në kokë, o popull. Se Shqipëria po mbaron, po mbaron. Shikoni një nënë që qanë. Shikoni një nënë që nuk kuroj dot. Shikoni një nënë që vjen me bastun edhe unë disa njëri gjysmë kam bërë që se kam asnjë çerekore. Vetëm me vetëm për ta përmbysur këtë qeveri. Ju lutem, ju lutem, ju lutem, vini dorën në zemër, dilni, o dilni, dilni, mos keni frikë. E vlerësoni figurën e zotit Berisha? E vlerësoj se po mos jetë Berisha nuk ky popull dhe mbaron, mbaron. Ajo është idhull. Për mua unë jam demokrate në jetës edhe nuk kam hequr dorë, gjithmonë nëpër komisione kam qenë. Po vetëm këtë radhë e fundit nuk isha se isha në gjendje shumë të rëndë. Edhe kështu që o Zot. Faleminderit.